Jemi rikthyer tashmë në studio i ftuar i ynë për këtë pasditën e ABC News është zoti Ilir Beqa, sekretari për programin në Partinë Socialiste. Përshëndetje zoti Beqa, mirëserdhët. Mirësevgjitha, faleminderit. E parë çfaloset programi edhe ai ekonomik i Partisë Socialiste, kemi dëgjuar ditën e djeshme kryeministin e vendit dhe kreun e mazhurancës Sali Berisha të premtoi që brenda 10 ditësh do të kemi një program të qartë për zhvillimin ekonomik të vendit, rritjen e punësimit dhe dyfishimin e investimeve të huaja direkte në vendin tonë. Shihni diferencat të mëdha mes asaj që premton kryeministri dhe asaj që premton Partia Socialiste? Unë mendoj se së pari kryeministri, si çdo lloj kryeministri, në detyrë duhet të japë përgjigje para shqiptarëve, duhet të japë llogari për zbatimin e programit të cilin ai po përfundon 2009-2013. Dhe unë mendoj që përpjekja e tij për të folur se çfarë do të bëjë është e qëllimshme për t'u shmangur ballafaqimit me publikun, me elektoratin, me shqiptarët për programin 2009-2013, i cili në fakt nuk është asgjë tjetër veç se një amalgam dështimesh të bujshme. Programi 2009-2013 ishte vazhdim i programit të zotit Beqa, nuk ishte program të ri. Jo, ka një program të ri, i cili është i votuar në kuvendin e Shqipërisë në 16 shtator 2009. Në atë program Sali Berisha angazhohet si pas ti, që pasi hapi 2005-2009, 80.000 vënde të reja pune, të hap edhe 160.000 vënde pune të reja. Ku jemi sot? Në krahasim me 2005-ën, vëndet e punës janë 4.000 më pak, në krahasim me fundin e 2008-ës janë 26.000 vënde më pak. Le ta filloj Sali Berisha fillimisht komunikimin me shqiptarët nga ky premtim, ky angazhim, sepse me këtë ka marrë votë besimin e 16 shtator 2009, dhe me shifra zyrtare, po e përsëris, është dështimi i parë. Sali Berisha premtoi në 2009-ën që vendi do të ruante ritme të mira të rritjes ekonomike, siç ka qenë gjithë periudha 2000-2008. Rritja ekonomike e planuar zyrtarisht në vitin 2012, që është viti i fundit i plot i qeverisë së tij, është 1%. Por konsiderohet rritje pozitive apo jo? Po flasim, premtoi rritje të mirë 5-6%, dhe po ta marrim për të bërë aritmetikë është 5-6 herë. Por edhe njëherë, ka rënje të punësimit, zyrtarisht, ka rritje të varfërisë, sepse në krahasim me 2008-ën, familjet që pagohen me ndihmë ekonomike kanë qenë 94.000, janë 100.400. Kemi një polarizim të shoqërisë në Shqipëri, për cilat ai duhet t'japë përgjigje, sepse sapo u bë publike që 5% e depozituesve zotrojnë 59% e depozitave të shqiptarëve. Në 2009 zotroni vetëm 51%, që do të thotë edhe ai zhvillim, edhe meritet që ju e quani pozitive, në fakt përfitohet nga një pakicë shumë e vogël. Dhe për të mos vazhduar pastaj me dështime të tjera të bujshme në zhvillimin ekonomik, sepse Sali Berisha premtoi zona të tjera ekonomike dhe parqe ekonomike, 8 prej tyre të miratura së zhngulur një gosh, nuk është vënë një tull, madje një ditë para festës verës, atë të Elbasanit, si dhuratë për Elbasanlit për ditën e verës, edhe e revokoi, ka premtuar porte, në partneritet publik-privat nuk është bërë asnjë port, ka premtuar hekurudh me Maqedoninë, nuk ka akoma projektin, ka premtuar shumë rrugë të vendit, aksi kryesore, të gjitha janë të lëna për gjysëm, të gjitha janë kantiere të hapura, të gjitha janë barë për biznesin e punëve publike që ka 200 milion dollar pa marë, të gjitha janë edhe vatrat nxeta ku shtohen aksidentet rrugore. Pra, unë mendoj se kryeministri i vendit, në radhë parë duhet t'ia përgjigje për zbatimin e këtij programi, sepse në fund fundit, në këto zgjedhje elektorale, ne nuk vim si dy alternativa. A ju tregon shqiptarve çfarë ka bërë, çfarë nuk ka bërë, ne vim dhe i themi, kush janë si pas mendimit ton, të metat, të këshijat, defektet e zhvillimit ekonomiko-social dhe demokratik vëndit, dhe kush është alternativa jonë. Mirë, le të marrim pak rrethanat dhe kushtet në fakt. E gjithë bota është në një krizë financiaro-ekonomike, një pjesë e madhe vendeve janë në situata recesioni, ekonomia shqiptare i ka shpëtuar recesionit, i ka shpëtuar krizës ekonomike, që do të thotë një përpjekje shumë e madhe, instrumenta politik dhe fiskal të përdorur pikërisht për të ruajtur Shqipërinë nga prekja e kësaj krize dhe e këtij recesioni. Sa justifikon kjo faktin që një pjesë e këtyre premtimeve mund të mos jenë realizuar? Atëherë, së pari duhet ta thotë me gojën e tij, cilat janë ato që s'ka premtuar dhe kush janë arsyet. Së dyti, fjalën krizë e ka thënë vetëm 2 muajt e fundit. Për 3 vjet sipas tij Shqipëria ishte në krizë, Shqipëria nuk efektoi nga kriza. Dhe ndërkohë po e përsëris, edhe ajo rritje shumë e vogël ka shkuar për përfitim të një pakice jashtëzakonisht të vogël njerëzish. Ndërkohë që qeveria duhet kishte marrë me kohë masa antikriz. Po në vend që të merrte masa antikriz,
ja ka bërë gropën edhe më thellë biznesit, sepse për interesa elektoral, pret shrita rrugës që s'ka parati financoj. Mirë, kjo është vetëm një pjesë të çështjes së takon biznesit. Por pjesa tjetër e lehtësimit të barrës fiskale është një pjesë shumë e madhe e çështjes, sepse duke mos paguar këto 200 milion dollar, e ka transferuar krizën nga këta sipërmarrës tek furnitorët e tyre. Hekur, çimento, karburant, që janë tre elementet kryesorë. Dhe ndërkohë ka transferuar krizën tek familjet se nuk paguajnë më punëtorët dhe zyrtarisht janar shtator 2012 konsumi, pra tregtia me pakic, zyrtarisht është më ulta që nga 2008 deri më sot. Ndërkohë që kjo krizë është transferuar edhe te bankat, sepse qeveria ngriti një gradë biznesi. Me oreks elektorale për të bërë punë publike u tha, po s'pa të bërë 70% kontratave, unë s'u jap kontrata të tjera. Ata avancuan punimet, s'ka para t'u jap, morën kredi dhe kredit kanë qenë në 2005 në kredit e këshia në sistemin bankar 2.3%, kanë ardhur 23%. 23% do të thotë që në 10 lekë dhëna ose në 4 lekë dhëna kredi, 1 lekë nuk i kthehet bankave. Çfarë ka bërë kjo? Ka bërë që kredia të bëhet më e shtrenjtë dhe më e shtrënguar. Dhe ndërkohë, situata është e vështirë sepse të dhënat e 2012-s na tregojnë që importi i makinerive dhe pajisjeve ka rënë. Çfarë do të thotë? Do të thotë që nuk po krijohen më linja për punimi, linja prodhimi do të thotë nuk do të ketë më vende të reja pune, do të thotë nuk do të ketë më paga të reja, do të thotë nuk do të ketë më kërkesë konsumatore të reja dhe kemi hyrë në një rreth vicios nga i cili duhet të dalim, po jo me këtë lloj qeverisje. Sepse zoti Beqa. Sepse edhe propozimet tona në 20 vjetor Sali Berisha i votoi kundra në kuvend. Dhe tashti del dhe i propozon si nisma ti për biznesin. Shumë mirë ti bëj. Po ku është ulja e TVSH-s? E ka premtuar për herë të parë në fund të tetorit në mbledhje qeveria. E miratoi në 20 vjetor, sot jemi me 18 mars, pra erdhi 20 mars, i mastrëmush, akoma se ka vënë zbatim. Pse? Sepse përsëri do ta bëjnë në mënyrë të mbrapsht. Sepse përsëri qeverisja e tij është e kapur nga një rreth shumë i ngushtë. Pse nuk po miratohet heqja e TVSH-s? Sepse po duan përsëri të bëjnë një listë reference me ato pajisje. Brenda muajit maj, pra? Me ato pajisje, po brenda muajit maj, do të thotë që edhe këtë vit të mos kemi më se masi miratohet ligji, ti do kota gjesh pajisjen, ta kontraktosh pajisjen, të filloj të vi pajisja, të filloj të vetë në punë që t'ja vi prodhim. Pra dhe 2013 nuk mund të presim shqiptarët ta mbyllin prapë me 1% apo 0%. Se për shqiptarët 1%, 0.5 apo 1.5% është krizë e mirëfillt. Për sa mbrapa dhe sa poshtë jemi ne nga dhe nga sa mbrapa e kemi nisur. Mirë, të paktën të dhënat zyrtare flasin për rritjet numrit investimeve, qoftë vendase, qoftë edhe të huaja. Të dhënat zyrtare të dymujorit flasin për gjendje skandaloze. Të dhënat e dymujorit tregojnë që tatimi i vlerën e shtuar, që është taksa kryesore që tregon volumin e çarkullimit ekonomi, është në krahasim me janar shkurtin e 2012-s 8.7% më pak. Do të thotë, kriza vazhdon të thellohet në Shqipëri në mënyrë të përditshme. Këto janë dhënat zyrtare. Zoti Beqa, kur flasim për masat që merr qeveria për zhvillimin e mbështetshëm të ekonomisë, për zhvillimin e biznesit, investimet dhe më gjerë, ka një sër masa të marrë. Ju përmendët heqjen e tatimit mbi vlerën e shtuar për makineritë e importit, e cila shpërndoi shumë shpejt do të hyjë në fuqi. Të paktën e kemi dëgjuar zotin Berisha edhe pak ditë më parë ta thonë një gjë të tillë. Nga ana tjetër, ka një reduktim shumë të madh, ka një reduktim shumë të madh të burokracive. Jo, në funksionimin e një biznesi. Dhe bara fiskale aktuale në Shqipëri konsiderohet jetë me nivelin më të ullët atere, në rajonin tonë, apo jo? Të dy konstatime janë të pavërteta. Së pari, si pas raportit të bankës botërore, paying taxes 2013, pra mënyra e pagesës taksave vitin 2013, që ka analizuar ekonomit e 185 vëndeve, dhe merë së bashku tre faktorë. Numrin e pagesave të taksave që bërë një biznes gjatë vitit, kohën që duket për të hartuar deklarimet tatimore, dhe barën tatimore, të treja së bashku, Shqipëria është e 160 në 185 vënde. Dhe zgjithë vëndet fshin janë deri te 100. Ka dhe 20 dhe 40 e tjere tjere. Dhe ndërko, bara fiskale të bërit biznes Shqipëri është 38.7% më e madhe sen Macedoni, sen Malzi, sen Kosovë, sen Serbi, sen Rumani. Sepse në fund fundit, këto janë vëndet me cilët, edhe sen Turqi, në fund fundit, këto janë vëndet me cilët pretendojmë, edhe duham të konkurojmë. Ne nuk mund të konkurrojmë me vendet skandinave apo me territore që janë shumë larg, sepse kur një investitor serioz do të investojë, përqendrohet një herë në një rajon dhe aty midis rajonit përpiqet të zgjedh shumë faktor të cilët mund t'ia bëjnë më të lehtë bërë biznes. Por në Shqipëri kemi situatë
shumë të rënduar nga administrata fiskale. Dhe këto nuk e thot opozita. Pamirë se ne themi prej kohësh. Ne kemi 2-3 muajt e fundit deklarime shumë të qarta të dhomës shqiptaro-amerikane të rektis, deklarime shumë të qarta të bashkimit sipërmarrësve gjerman, të cilat thonë që në Shqipëri është bërë e pamundur të bësh biznes, në Shqipëria ne po largohemi. Pse? Po janë po këta të huaj që vinë dhe thonë kemi shumë interes të investojmë në Shqipëri dhe të ngrem sipërmarrjet tona aty. Se tashti janë këta që thonë. Ne do të ishte të kishim ta huaj, por çfarë po na ndodh? Lajmi shumë i keq është para pak ditësh. EVN-ja ultrohesh nga devolli. Apo jo? Po. Çezi iku. Çezi na hoqëm. Po çon si kam? Ai ishte investitor i madh. E solli me shumë sukses. Të gjithë emrat e mëdhej. Me kaq sukses e çuan dhe në Bullgari. Të gjithë emrat e mëdhej. Kemi hallin ton. Bullgarët kanë hyrë në BE, kanë hallin e tyre. Ne kemi hallin ton. Le të çajmë hallin ton. Nuk kemi dalë të jemi tigri Ballkanit apo fanari i Evropës. Suksesi i Çezit doli dështim. Privatizimi i bujshëm i armës, nafta del bruto i kënia Shqipëria. Asnjë litër naftë nuk përpunohet në Shqipëri. Kemi rafinerinë rri aty. Alpetroli dështoi. Austriakët se morën vesh super investimi kaskadës dhe vollit, ka qenë 2008 që na e përmend Saliu çdo 2 muaj. Do filloj, ikën dhe ata, dhe ndërkohë, ku janë investitorët e tjerë serioz? Kemi Kurumin 4 hesë që privatizohen me një shifër shumë të mirë. Po Kurumi ka 95-ën këtu, shifra është skandaloze. E turpshme krahasim me Lana Bregasin. Por a mund të bëjmë një pyetje për gjithë shqiptarët? Kush është emri i fundit mas Sheratonit që ka ardhur në turizëm investitor serioz në Shqipëri? Sa Sheratoni 10 vjet i kaloi. Pra e gjitha është vetëm një fluck që dalë Saliu në televizor, të preset për cilët, për ku janë? Nuk janë, sepse në Shqipëri nuk është zgjidhur ende si që duhet çështja e pronësisë, dhe është një nga pengesat serioze për investitorë serioz, përveç se vinë fazliqët dhe kanë një studio të vetë me juridike në Tiranë, që kërkon 3 milion euro apo 3 milion dolar transakcion dhe vetëm a shumë të bësh biznes në Shqipëri. Shqipëria ka probleme me forcën e kualifikuar punës, sepse Shqipëri nuk gjen njerëz të aftë në profesionet kërkuara. Këta austriakët që u larguan para pak ditësh, bashkë me norvegjezët, kanë hapur shkollë private në Elbasan për teknik hecesh. S'ka në Shqipëri teknik hecesh. Edhe pse ka kaq vite që na thuhet që do bëjmë superfuqi energjetike dhe janë dhënë 300 licenca. Ka mungesë stabiliteti të legjislacionit fiskal. Qysh se ka ardhur Saliu në qeverisje, shtator 2005, 6 ligje të bazë. Tatimore, jo vendime dhe ullzime, janë ndryshuar 73 herë. Dhe tashi, thuhet pra për i paketet fiskale, paketat fiskale nuk bëhen çdo 2-3 muaj. Paketat fiskale serioze bëhen në bashkëpunim me sipërmarrjen dhe bëhen pjesë e buxhetit afatmesëm 3 vjeçar. Është diskutuar, thot Saliu, që kam vështirësi, thot, për ta miratu të vëshën uljen e të vëshës në buqësi apo zërimin, se ka biznesi vrejtje. Po mirë, si e dheti, pa pyt biznesin e ho dhe identi? Prandaj të gjitha këto janë përpjekje për mendimin tim për t'u shmangur detyrimit politik që ka një demokraci të jap llogari për përmbushjen e programit 2009-2013. Mirë, le të flasim për atë çka zoti Berisha premton për programin e ardhshëm, atë që do të shpaloset në këto ditë. Kryeministri thotë se janë të paktën 150 investimet në fushën energjetike, cilën ai e konsideron prioritare për zhvillimin ekonomik të vendit. Flet gjithashtu për projekte afatgjata me kompani konsultimi, të cilat do të vlejnë pikërisht për thithjen e investitorëve të huaj, të cilët do të dyfishohen sipas kryeministrit brenda 4 vjeçarit të ardhshëm. Flitet shumë edhe për sektorin e turizmit. Ndalemi pak tek energjetika, meqense konsiderohet pjesa e majme, le të themi, e industrisë e ekonomisë shqiptare. Unë personalisht nuk i besoj më asnjë gënjeshtër të Saliut, sa ato shquhen me premtime. Mbas 8 vjetësh, premtime mosbatime janë vetëm gënjeshtra. Sigurisht që Shqipëria i ka potencialet për të zhvilluar energjetikën. Ne kemi pasuri shumë të bollshme ujore dhe madje për fat keq se sa dëm e çojmë ujin, tregon se pas zot jemi tregu jo vetëm 20 vjet, por edhe më gjatë, sepse uji kemi me bollok, po uji s'kan shtëpia tona, uji s'kan arat tona atëherë kur duhet ose kur është me tepric, vetëm na përmbyt dhe energjinë elektrike e kemi me mungesë, e kemi të kushtueshme për familjarët shqiptar dhe ndërkohë ende nuk kemi krijuar një sistem energjetik që vetëm të prodhojë, po të ketë mundësi shumë të mira transmetimi dhe të mos jetë i varur vetëm në ca monopole që kalojnë nga veriu i Shqipërisë nëpër Serbi, dhe të kemi një sistem brenda që ofron energji me cilësi konstante, të pandërprerë dhe padyshim të përballueshme qoftë për familjet, qoftë për biznesin. Nivelet e mosarktimit në Shqipëri janë rritur ndjeshëm që e bëjnë të vështirë
çdo lloj supermarsi që do të investojë seriozisht për të patur ai fundi vim përfitimin e tij, po përfitim qof Shqipëria, qof familjet shqiptare. Në energjetik situata vazhdon të jetë komplekse, pse? Sepse një pjesë e mirë e lejeve koncesionare janë dhënë në mënyrë rezulton abuzive. Më shumë sot kemi, ne kemi një bursë tregtimi të lejesh, të lejeve koncesionare, po nuk kemi ende një rritje të madhe të prodhimit nga ato leje koncesionare. Raporti i Entit Rregullator të Energjisë për vitin 2012 tregon që edhe prodhimi që bëhet nga koncesionarët, që ka filluar prej gati 9 apo 10 vjetësh, më shumë prodhimi i tyre bëhet nga ato pak, po që janë dhënë kone qeverisjes PS, sepse me sa duket janë dhënë në mënyrë më të studiuar dhe më të saktë. Turja për të dhënë 200, 250, 300 apo 350 ka bërë që sot shumë për e tyre t'jenë vështisi. Cila është zhidhja që jetë një ju, zotë i Beqa? Atere, në rast par, lidhur me këtë situatë, duen analizuar në mënyrë të qartë. Analizuar apo anulluar? Analizuar. Ne kemi thënë, do të analizojmë çdo kontratë, dhe do të kërkojmë, se ne nuk anullojmë, do të kërkojmë anullimin e çdo kontrate që ka shkelur kushtet dhe është lidhur në dëm të interesave të shqiptarëve në kushtet e konfliktit të interesit. Ne kërkojmë anullimin, sepse anullimin e bëjnë organet e drejtësisë. Po sigurisht, çdo kontratë që i ka shkelur afate dhe praktikisht për fat keq sot janë 80% e tyre, por edhe kjo duhet analizuar me vëmendje sepse shteti çfarë bën? Shteti t'jep një koncesion dhe pastaj thot vrit vetë. Po nëse shteti t'jep një koncesion do të thotë që shteti ka nevojë publike për atë zhvillim, s'ka para dhe të fton ty në partneritet publik privat, po pjesën rregullatore duhet ta zgjidhë shteti. Sherrin me banorët e çdo lloj zone nuk mund ta zgjidhësh ti individualisht, nuk kemi në xhungël këtu, sepse në fund ky është roli i shtetit. Dhe ndërkohë ka dhe një frenim momentet e fundit. Që? Sepse një pjesë e tyre që kanë filluar të prodhojnë, keshi s'ka para të paguaj. Dhe sot kanë filluar të japin në dorë zarfa për të marrë paratë tyre. Edhe kjo po e vështirëson dhe po e kontaminon edhe këtë sektor. Kjo është aludim, zoti Beqa, se po ta kishit verifikuar një gjë të tillë, nuk është e faktuar apo jo? Po, faktimet i bën tjetër organ. Unë po them ato çfarë thonë biznesi. Shkoni intervistojeni biznesin, ata që kanë kohë pa marr lek, sepse kanë filluar të prodhojnë, dhe se si ushtyhet pagesa e vet. Ndërkohë kanë investuar, ata e kanë marr hekurin çimenton duke pagu TVSH, jo si këto premtimet e reja që u ka bërë Saliu, edhe pajisjet i kanë pagu TVSH dhe sot kanë nuk kanë pamundësi për të marr paratë e tyre. Mirë, zoti Berisha ka deklaruar ditën e dieshme se brenda 10 ditësh do të kemi një projekt të qartë të rritjes së punësimit në vend. Edhe ju premtoni vazhdimisht qindra mira vende pune. Ne kemi premtuar 300 mijë vende pune. Si realizohet? Si realizohet programi PS-s? Jo, si realizohet të hapësh 300 mijë vende pune. Po. Atëre, ne kemi përcaktuar edhe në programin politik, po edhe në këto komunikime tani, kush janë për mendimin ton tre shtyllat kryesore të modelit të ri ekonomik që i duan Shqipërisë. Për zhvillimin rural, tre shpalosje dhe zoti Berisha dje. Janë manufaktura dhe shërbimet kryesisht turizmi. Si të qoftë, këto që po them janë të shkruara dhe të miratuara nga socialistët me kongresin e tyre në 5 nëntor 2011. Saliu ndaq të kopjoj, ndaq të bëj çfarë doj, është në ka punën e tij. Ne s'kemë punë me Saliu. Saliu ka vetëm po e përsëris për disa të njerë. Saliu ka vetëm një detyrë politike dhe demokratike të jap llogari për zbatimin e programit që ka. Pastaj të mund të kërkojë për të ardhmen. Ne kemi një program ambicios për punësimin, sigurisht është sfida jonë më e madhe, dhe thash, duam të mbështesim fuqishëm zhvillimin rural në një model ndryshe nga ai çfarë ka bërë PD-ja deri tani, jo çfarë thot Saliu dy muaj të fundit. PD-ja ka patur një zgjedhje, filozofi e saj, që të mbështes një pakicë shumë të vogël fermësh. Me programet e mbështetjes për bujqësinë dhe blegtorinë, qeveria thotë që vitin e kaluar ka mbështetur 8000 ferma, ndërsa në 4 vite ka mbështetur 25000 ferma. Shqipëria ka 313.000. Pra, këta në 4 vite nuk kanë arritur akoma të mbështesin 10% të familjeve që jetojnë në fshat. Mbështetja bëhet përmes projekteve paraqiten, apo jo? Jo, ne kemi tjetër filozofi. Si do të bëjmë? Ne duam të ulim kostot e sipërmarrjes bujqësi, nga e cila të përfitojnë në mënyrë uniforme të gjithë. Inputet bujqësore, makineritë bujqësore do të jenë patatime për më shumë se kaq. Si do ulni kostot? Ja, ato çfarë kemi thënë me publikun, ato çfarë përpiqet të kopjojë Saliu, po Saliu është dhe kopjac i keq. Se çdo kopjacë është ilaçak. E kam vendim qeveri, pra e kam miratuar. Jo, akoma jo. Heqen e të vëshëm për inputet, akoma jo. Kur të vinë ligjin parlament, atëherë ta diskutojmë. Me kështu me prallë të Saliut, thash pra ka që nga tetori është heqë të vëshëm për makinerit, dhe tash i po zien ata që janë të oborri ti, list, kush pajisje të vetë ke lista. Të kësemi të ka i shabonio, si do të uli u kostot. Nafta për buqësin. Në 2005, me qenë se thatë Saliun, 2009, në kështë vijim si 2005, e premtojnë naftën 400 lekë.
Atëherë ishte 650 lekë. Sot ka shku i 1800 lekë dhe 800 lekë është vetëm taksa, akcizën, taksën e qarkullimit. Dhe të vëshën mbi këto dy taksa për bujqësi, ne do t'i heqim. Nuk themi dot se do jetë çmimi naftës pas nesër, sepse atë dikton bursa, e dikton tregu, por nëse sot është 1800, automatikisht zbret 1300. Të vëshën për inputet do t'i heqim. Të vëshën për makinerit bujqësore do t'i heqim dhe këtë propozim e bëm që në seancë në 20 dhjetor. Saliu e mbështetit këto besoj do t'i gjeni të hequra, se pak në shpremtuar brenda majit do hiqen, do miratohen. Po, edhe një herë, nëse hiqen brenda majit, puna është jeni efektive në korrik në shtator, të fillojnë të ndihmojnë se nëse hiqen brenda majit dhe pastaj vonojnë se në Shqipëri ligji nuk ka rënd siç a thot. Në Shqipëri në këtyre 8 viteve janë udhëzimet e Ridvanit që ta heqin ose jo taksë. Ridvani ka agjendën e vet, nuk ka lidhje fare. Dhe problemi është që nëse ti TVSH-n nuk e ke për prodhimin e kësaj vere, do të presim vitin tjetër. Së dyti, çfarë ka sot Shqipëri? Shqipëria ne e prekëm pak më parë. Ka ujë me bullëk, vendi i dytë me burim ujore për sipërfaqen që ka, në dimër na përmbyt, në verë tha ambimet. Ne duam të rimëkëmbi sistemin e vaditjes edhe të kullimit. Dhe duam të investojmë brenda 4 vjetësh 160 milion dollar në gjithë Shqipërinë. Pra, ulje kostosh për të gjithë. Mundësi vaditja dhe kullimi për të gjithë dhe masa e tretë është krijimi i një rrjeti tregjesh, grumbullimi, ruajtje dhe tregtimi me shumicë produktesh bujqësore dhe betorale me infrastrukturë ftose për një periudhë gjatë, me shërbime doganore që direkt mund të bëhet eksporti, me shërbime tatimore aty brenda që direkt agropërpunësit mund të marrë dhe të ketë koston biznes, me shërbime fitosanitare që gjithë secili të marrë për mallin cilësinë e garantuar, me shërbime financiare, me shërbime marketingu dhe ndërkohë shërbime financiare të lidhura me bankën e re të zhvillimit rural që duam të krijojmë. Ndërkohë, financimin publik për bujqësitë e blegtorinë do ta pesfishojmë krahasim me vitin 2013. Turizmi. Po, folim për bujqësinë dhe tek bujqësia gjykojmë që do të mund të kthejmë në mundësi për punësim për më shumë se 150 mijë vet. Gjithashtu, po në fshat duam të reformojmë dhe ndihmën ekonomike, sepse praktikisht sot edhe një familje që ka 3-4 dynim tok, nuk mund të nxjerrë asgjë nga ajo tok, ndërsa paratë që merr gjatë gjithë vitit janë paratë e barabarta me një lëng. Atëherë, nëse ne ulim kostot e inputeve, çojm ujin tek ajo parcel, me 4 dynim janë të mjaftueshme që të mund të bash një lop që do të marrësh falës, të cilën do ta rrisësh, do marrësh prodhim. Herën e parë, viçin femër, do ta marrim për t'ia dhënë dikujt tjetër, dali dhe ai nga ndihma dhe kështu, brenda 4 vjetësh, i njëjti fond që përdoret sot në bujqësi, në fshat, për ndihmë ekonomike, do të mund të kthehet në bujqësi duke ndihmuar blegtorinë, sepse të dhëna tregojnë që Shqipëria në fakt është një vend më shumë blegtoran. 52% e të ardhurave të familjeve fshatare përgjithësinë në Shqipëri vijnë nga blegtoria, dhe ndërkohë, gjysma e tokës mbillet me foragjeret njom që do thotë jonç për bujqësi. Ky është pjesa e zhvillimit rural. Po të vim tek turizmi. Pengesat në turizëm, thash, duan ndërhyje të fuqishme dhe të plotë për zgjidhjen e çështjes së pronës, po pasi është çështje shumë delikate. Që do thotë që pa e zgjidhur edhe ju nuk mund të bëni gjë. Ne do ta zgjidhim çështjen e pronës, është çështje edhe juridike, edhe sociale dhe ekonomike. Ndërkohë rezultojnë që edhe të dhënat edhe vetëm nga çështjet e pronës në Shqipëri janë dhe shumë krime të vrarë etj etj. Ndërkohë kemi nevojën e zhvillimit të një plani të përgjithshëm kombëtar. Shqipëria s'e ka një plan akoma mas 22 vjetësh. Qeveria që në prill 2009-s ka miratuar ligjin e parë për planimin e territorit, duhet ta miratonte planet e se ka bërë. Dhe plani do të jap vlerë të shtuar çdo lloj prone kudo që të jetë. Prani, bashkë me kadastrën shumë qëllimshëm, do të krijoj ide të ku zhvillohet, çfarë zhvillohet, çfarë zhvillohet përreth dhe ku janë zonat e mbrojtura. Sa synoni po sonin turizëm? Ne gjykojmë që turizmi bashkë me aktivitetet e tjera shoqëruese të sjell 13.000 deri 15.000 vet. Ndërkohë kemi një plan shumë ambicioz pa marrë parasysh turizmin për të zhvilluar gjithë detin. Deti është një pasuri e Zotit që ne e kemi të fjetur. Nga zhvillimi i industrisë detit, i lidhur këy me peshkimin, ne mendojmë që mund të arrijmë edhe 13 deri 15.000 vende tjera pune. Ndërkohë kemi shumë larg 300 mesh akoma. Atëherë nëse atëherë mbaj shënimet lutem. Sepse të thash 160 13 13. Po, atëherë kemi reformimin e ndihmës ekonomike në qytet, ku sot janë rreth 40.000 familje, ndoshta jo të 80.000 antarët e këtyre familjeve do të mund të bëhen pjesë e skemave të politikeve aktive të punësimit, po gjykojmë rreth 60.000 po, dhe ndërkohë kemi një plan konkret për të zhvilluar industritë e manufaturës në Shqipëri. Për 4 vjet do të investojmë 120 milion dollar,
për vende, për mjedise pune, pra që duan të investojnë manufakturë, për formimin profesional të tyre, dhe sigurisht teknologjia do të jetë pjesë e tyre. Nga ky program, gjykojmë që brenda 5 vitesh, në mënyrë të drejtë për drejtë, të punësohen 40.000 vetë, rreth 11.000 vende pune janë shoqëruese këtyre 40.000 dhe vim në 51.000 vende të tjera pune, dhe për fat mirë, këto lloj vendesh pune janë të tilla që mas 4 vjetësh, të 120 milion dollarët e investuara i kthejnë mbrapsh në taksa direkte apo indirekte, sepse data të punësuar do blejnë, këto janë taksa konsumi, dhe mas vitit 3 fillon edhe kthehet, po them raporti i 120 milion dollarëve të investuara. Të se ke mundësi ta bësh vizën, besoj se të del 300 mijë. E qartë, po 700 mijë të tjerë ç'do bëni? Se keni deklaruar që janë 1 milion të papunët. Atëherë, mendime ekonomike të gjithë? Sigurisht që ndihma ekonomike për fat keq në Shqipëri arrin sot tek 100 mijë familje, dhe ndërkohë është një instrument të jetë abuziv, përdoret vetëm për qëllime elektorale, po ta shikosh hartën e ndihmës ekonomike, është e përqendruar në 4 rrethet e veriut, ku PD-ja ka, po ta krahasojmë sot, avantazhin në mandate, 8 mandate. PD-ja aty ku fiton zgjedhjet, kemi në qarkun e Kuksit 73% e familjeve jetojnë me ndihmë ekonomike, në qarkun e Dibrës jetojnë 49%, në qarkun e Shkodrës jetojnë 28% dhe në qarkun e Lezhës jetojnë 24%. E qartë, po 700 mijë të tjerët ku do t'i çoni, zoti Beqan? 700 mijë të tjerët, për momentin, objektivi ynë është këto 300 mijë të punësuar, sigurisht nuk janë familje individuale, duke sjellë punësim tek ta, kemi sjellë punësim tek një pjesë shumë e madhe e familjeve shqiptare që ku banojnë dhe jetojnë edhe pjesë dërmuese atyre 1 milion tjerëve. Ky është programi për 4 vjet. Thatë 120 miliard, në mos gabojmë, 120 milion dollar. 120 milion dollar, cila do investohen pas 4 vjetësh. Për hapje vendesh të ja punë në manufakturë. Është qartë. Dhe për do të rikthehen, do të rikthehen përmes taksave. Për 4 vjet kthehen në rreth 160 milion dollar. Është qartë. Por në çfarë form do të kthehen, sepse u taksat e biznesit vogël do të hiqen. Ja ta themu si do kthehen. Tatimin mbi vlerën e shtuar do ta hiqen. Mbi çfarë taksash? Çdo vend pune i kësaj natyre me taksat që janë sot, gjeneron 1500 dollar taksa në vit. Sepse çdo edhe një i punësuar sot që merr një rrog 250 dollar, dhe mi këto janë për llogarit, ka taksa pune, tatimi të ardhur personale me modelin e ri të tatimit progresiv dhe praktikisht me modelin ton, taksa paga 250 dollar, do të paguaj rreth 3 dollar e gjys taksa. Por edhe paga nete që merr, shkon për konsum. Dhe paga nete që shkon për konsum, taksat e konsumit sot në Shqipëri, 27% janë të vëshë dhe akcisë. Pra, janë para që vijnë në bugjetin e shtetit. Kështu, po e përsërisë, që 120 milion dollar të investuara për hapjen e vendeve të punës, të cilët arrin të prodhojnë në mënyrë akumulative deri në vitin e 4-të, 51 mijë vet, të 4 vitet së bashku, thash, vitin e parë dhe dytë është për minus, 30 milion që jepet çdo vit, nga viti 3 fillon kthesa dhe mas vitit 4, po të mbledhësh 4 vitet bashk, kemi një konsolidim dhe 120 milion dollarët janë rikthyer. Zoti Beqan, ishte kënaqësi që kisha në studio. Faleminderit për gjithë shpjegimet. Isha me Ilir Beqen, sekretarin për programin në Partinë Socialiste, në këtë bisedë lidhur me programin ekonomik të Partisë Socialiste, por edhe një lloj ballafaqimi me atë çka është kryer deri më tani nga mazhuranca dhe atë çka premtohet. Më njëherë pas iklës do të shohim të tjera zhvillime. Presidenti i Republikës Zoti Bujar Nishani ka nisur ditën e sot me konsultimet me krerët e grupeve parlamentare, sa i takon dy anëtarëve të gjykatës kushtetuese dhe vendosjes për një anëtar të gjykatës së lartë. Demokratët kërkuan që kandidaturat jenë me integritet profesional dhe moral, socialistët e quajnë antikushtetuese. Nisjen e këtij procesi para përfundimit të mandatit të dy anëtarëve sipas vendimit të gjykatës kushtetuese. Demokratët luftuan fort, ndryshuan rregulloren e kuvendit dhe fituan dyherë në gjykatën kushtetuese kundër Bamir Topit. Tani presidenti i ri po i pyet forcat parlamentare për dekretet që do të çojë në kuvend për anëtarët të gjykatës kushtetuese dhe të gjykatës së lartë. Astrit Patozi hyri në presidencë në orën 10. Pas takimit, shmangu prononcimin para kamerave, por jo sqarimin përmes telefonit.